pikërisht qasja politike e Zotit Rama ndaj ngjarjes së Bajnskës. Në fakt, rezoluta ishte nevojshme, po rezoluta ka një vlerë jo për të imponuar komunitetin ndërkombëtar se çfarë duhet bëj, por për treguar që ka një unitet në mendimin dhe veprimin e faktorit politik shqiptar, dhe kjo është shumë e rëndësishme për treguar që kjo është alternativa e vetme. Është një alternativë që populli shqiptar, jo vetëm në Kosovë, por kudo në të gjitha hapësirat shqiptforce në Ballkan, ban një pozicion të tillë dhe kërkon nga komuniteti ndërkombëtar që të ndërgjegjësohet dhe të veprojë në këtë mënyrë. Kjo është rëndësia e rezolutës. Ajo që bëni pyetje ju, Flavio, është pikërisht kyçi i kësaj gjëje. Pse Zoti Rama doli në një konferencë shtypi dje dhe çfarë ishte qëllimi i kësaj konference shtypi? Në fakt, Zoti Rama vazhdon në linjat e tij të vjetra të bashkëpunimit me Vučićin, për arsye sepse pavarësisht se spin doktorët e tij përpiqeshin të thoshin që për herë të parë Shqipëria doli jashtë vendimeve të BE-s ku të krijoi përshtypja sepse mbante një qendrim pro Kosovës, por çështja dhe kryefjala e diskutimit dhe diskursit të kryeministrit ishte vendosja e KFOR-it në veri të Kosovës, që ishte një veprim i paraprgatitur në funksion të asaj politike që ai ndan me Vučićin për të krijuar në veriun e Kosovës një zonë e cila në komunitetin ndërkombëtar të shikohet si një zonë e konfliktit të ngrirë që mund të ketë një mënyrë zgjidhje vetëm nëpërmjet ndërhyrjes së fuqive të mëdha brenda atyre vendimarrjes së tyre. Prandaj, unë mendoj që Zoti Rama nuk dha asnjë gjë të re vetëse konfirmoi që është në vazhdimsi dhe në unison me politikat e Vučićit. Do t'ju jap një shembull që në Shqipëri nuk është pasqyruar dhe që indirekt tregon edhe rastin e këtij bashkëpunimi, për arsye sepse për disa muaj me radhë i vetmi element i cili pengonte politikat e Vučić Rama në Ballkan ishin institucionet e Kosovës. Kryeministri Kurti, i cili po qëndronte si për çështjen e asociacionit, ashtu edhe mospranimin e gjithë kompromiseve të lëshuara që do të sillnin në një favor në dëm të Kosovës dhe pro Serbisë. Është folur më përpara që Kurti me politikat e tij të palëkundura po provokon Vučićin, prandaj situata do të kthehet dhe do të degeneroj si në Donbas. E gjitha kjo është e paraprgatitja për një skenar që komuniteti ndërkombëtar të sensibilizojë dhe të vendoste për Shqipërinë. Në punimet e asamblesë para datës 24 shtator është bërë një mbledhje ku chief correspondent e White House e shtëpisë Bart, një nga korrespondentët kryesor, flet për faktin që vendet ballkanike janë mbledhur me autoritetet e larta të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe kanë nxjerrë dy konkluzione kryesore: që situatën e rënduar në Ballkan sigurisht e provokon një kryeministër i cili nuk ka rinë të bashkëpunojë me elementin ndërkombëtar që quhet kryeministri Kurti i Kosovës, dhe e dyta nevojën që për të parandaluar konfliktet të ketë një prezencë të madhe në veri të Kosovës të KFOR-it. Të dyja këto propozime janë vetë ofruar nga vendet ballkanike, bile edhe në takimin e New Yorkut është folur që të paktën dy kryeministra, duke përjashtuar Beogradin, kanë qenë me idenë e lëvizjes së Kurtit. Prandaj, e gjithë kjo diskutim paraprakisht se çfarë mendonin liderët e Ballkanit për të patur dhe një politikë të përbashkët me perëndimin në stabilitetin dhe paqen ballkanik, do të diskutojnë në datën 25 në Bruksel. Prandaj data 24 për fat të mirë të Kosovës dhe të shqiptarisë, një dështim i spektakolar të bllokojë edhe të gjithë skenarin që mund të
vazhdonte dhe ky skenar nuk ishte gjë tjetër vetëse një para pregatitje e skenarve të vazhdueshëm të Vučić Thaçi, të Vučić Rama, të cilët për një kohë të gjatë në Ballkan kanë propozuar dhe vetë ofruar skenare të tillë. Kam parasysh këtu qëndrushimin e kufive, Ballkanin e hapur dhe tashmë për të krijuar një zonë të tillë për ta përdorur Serbia së bashku me Moskën në kushtet kur kërkohet një ndërmjetësim ndërkombëtar. Domethënë, paraqitja e Ramës dje nuk ishte në mbrojtje të Kosovës, nuk ishte një distancim i hapur nga politikave të Vučić, por në të kundërtën ishte një vazhdimsi atyre skenarëve për cilat duket Rama është tepër i ndërgjegjshëm se vetëm shumë mund mbijetojë në politikën shqiptare. Ai është sot një humbur i madh, një njeri i përbuzur nga opinioni publik kudo në hapësirat shqiptare, por ai është një konsekuent duke ditur që ato propozime që këta i bëjnë dhe i vetë ofrojnë perëndimet, ky duket sikur i shërben dhe sikur është në një linjë me perëndimet. Kjo është një lojë tepër e rrezikshme, një lojë antikombëtare dua të them, që fatkeqësisht Rama vazhdon ti ushtroj. Zoti Kuqi, si po shihet